Është sot shënohet dita e çlirimit të Kosovës, po në fakt si zyrtarisht është dita e paqes. Ndërkohë çfarë vlen të theksohet është që sot nuk është ditë pushime së fesë zyrtare që mbase do të duhet të shënohej edhe zyrtarisht si ditë feste mbase. Nëse Kosova ka shumë ditë feste të tjera. Problemi kryesor, ne gjithë shqiptarët e shënojmë si dita e çlirimit, në fakt zyrtarisht në kalendarin e festave zyrtare është dita e paqes. Nuk figuron ditë e çlirimit. Po më mendja, kretë kjo është për shkak se vetë fakti se Kosova është pallë shtetë në përputhje me pakun atisarit. Paku atisarit, kretë e dim sa do të që ka të mira për shkak se është pallë pavarësia, ka edhe onë të veta, të meta të veta, për shkak se atë janë mundu që ta keni baraspesh të mos e i dhërojnë shumë edhe Serbijën, për këtë arsye edhe faktorin ndërkombëtar me siguri ka bërë presion që të mos quaj, në të tonë, ditë çlirimi, për shkak se nëse thuhet çlirim, duhet ditë se prej kujna u çliru. Ju e dini që edhe kur gjyku Serbia për krimi luftë ose për luftë në Kosovë, është thonë nga gjykata ndërkombëtare se në Kosovë nuk ka pas luftë, por ka pas konflikt. Ndërsa është absurdi tjetër, derisa thuhet që ka pas konflikt nënën tjetër, po ata çlirimtar gjykohen për krimi lufte. Atëherë, si është e mundur që nëse nuk paska pas luftë, pa pas konflikt, të gjykohet shqiptar dhe kreu UÇK të gjykohet për krimin e lufte. Kjo është ona më e dobët, domethënë që faktori ndërkombëtar që po përdor standarde dyfishta dhe si mund të themi që qytetarët e Kosovës sot do të festojnë të lirë pa prisje të UÇK-s, pa njerëzit kysh të cilët kanë qenë në udhëz të luftës UÇK-s, në vend se ato të jenë sot me ne për të festuar bashkërisht ato po përballen me drejtsinë ndërkombëtare, po përballen gjykatën e Hagës dhe atë për krime lufte.